Të dashurit e mi, femra është gjysma e shoqërisë. Kur studion femra, kjo do të thotë se ne e kemi larguar gjysmën e shoqërisë nga errësirat e paditurisë dhe i kemi futur në rrugën e dritës. Kjo çon edhe në ngritjen e nivelit të shoqërisë nga ana shkencore. Kur shkollohet femra, shoqërisë i shtohen fuqit dhe energjit në fushën e arsimit dhe të shkencës. Si rjedhoj, nga këto energji dhe fuqi, do të përfitojnë edhe brezat në vazhdim.